Kequshqyerja, stresi, të qenit pasiv gjatë gjithë kohës dhe pirja e duhanit, po i bën shqiptarët më të dobët për balë sëmundjeve të zemrës. Ashtu si në të gjitha vendet e tjera të botës, edhe Shqipëria raporton për rritje të rasteve me probleme kardiake. Por mjekët kardiolog ngren shqetësimin se problemet kardiovaskulare po prekin edhe të rinjt. Ajo që vihet në duke është që është e vërtet që ka filluar të ulet mosha e sëmundjeve kardiovaskulare dhe këtu ndikojnë shumë faktorë si që është obeziteti, diabeti, dislipidemia, çrregullimet e ankthit, ose në më thellë se ankthi dhe depresioni, edhe mënyra e ushqyerjes së njerëzve. Aktualisht kemi dhe 20-30 vjeçar të prekur, qoftë me sëmundje të hipertensionit edhe me dislipidemi. Këtu duhet të kategorizojmë ato që janë me dislipidemi familjare, që janë gjenetike. Specialistët e fushës vërejnë se përmirësimi i shërbimeve mjekësore ka ulur vdekshmërinë. Me rritje aksesit, rritje përdorimit, ka çuar në një shtim të numrit të rasteve, dhe jo vetëm të rasteve të reja, por dhe të rasteve që diagnostikohen më herët. Ne kemi rreth mbi 87.000 persona me sëmundje kardiovaskulare, pra që jetojnë në vendin tonë, nga këta rreth 36.000 janë me sëmundje ishemike të zemrës, ndërkohë që rreth 260.000 persona në total vuajnë nga hipertensionet dhe disa sëmundje të tjera kardiovaskulare. Gjatë 10 vjeçarit të fundit, vdekshmëria nga sëmundjet kardiovaskulare ka ardhur në ulje. Kryesisht, vdekshmëria e parakoshme është vdekshmëria e lidhur me grup moshën 36-69 vjeç. Meshkujt janë ata që vuajnë më shumë nga këto sëmundje. Grup moshat mbi 60 vjeç janë ato që paraqesin dhe një trend rritës. Grup moshat mbi 60 vjeç, mbi 70 vjeç. Ndërsa për sa i takon diferencave gjinore, janë meshkujt ata që vuajnë më shumë nga sëmundjet kardiovaskulare, gjithashtu dhe niveli i vdekshmërisë është më i lartë tek meshkujt. Kjo për arsye sepse grat janë më të mbrojtura. Specialistët sugjerojnë sa më shumë aktivitet fizik, të mbahen nën kontroll hipertensioni, diabeti, si edhe të kontrollohen me anë të check-upit.